Sa kohë që ke aftë lokalit? Un kam 7 vjet, po në kohën e pandemisë ne kemi shumë. Normal. Po jave nuk e di. Ju e dini vetë gjërat më shumë se pandemia e nxori zbuluar fare. Mos kemi rënë as. Po Shqipëria ka 8 vjet në krizë thellë. Sa zor nxjerrim bukën e gojës. Qëraja, po dritat po në stratosferë. Po pse rriten dritat dhe ujët atje? A ka populli me pensionistë? Ka mundësi me i pagu? Ka i zdi me thonë më shumë nuk dinona. Ti e vetë punësuar, e? Pa. A ke njëri tjetar po vetë punan këtu? Po, kam dhe burin që invalide dhe rridyor, sa për të shkuar për pa, të për bukur. Normal, normal. Të dhurojme i gjëditën, shkurt më bërë. Sa orë në ditërin? Gjëditën në... Gjëdit, qa orë e hapë, qa orë e bëllë? Që më pesë mëgjesit e hapim, që kapim qik ato pesë kokra në mëgjesit dhe pas nëjërim gjëditën. Gjëditën. Anëzirë në e gjënë fund mojtë? Me shpresën. Ja për vetëm shtajojmë bukën. Bukën e gojës. Bukën, se më shumë tajnë qëraja, dritat, siguracionet, tatimet. Gjobat? E ka mëngur dy gjoba. Sa hapa dyqanin, po pija kafe me shoqen. Vjen njeri, hapur e kisha kasën, harrova ta shkruaja dhe të shkret. Për një raki, më vurën 500.000 lek gjobë. Këta që thonë që ja kemi heqë taksat biznesit vogët. Mos që ku kanë ardhë këto, edhe kempin ma hoqën, se unë jam invalide, edhe kempin ma hoqën, e plus edhe gjobat. E gjithë biznesi, i gjithë Shqipëria ka jetu me frikën e gjobave, edhe pa drejtësive dhe pa aftësive. Me 25 prill është dita t'i japin fund. Inshallah, zoti me 25 prill është dita t'a merrni në dorën tuaj, që t'fitoni ju, t'fitojnë familjet tuaja, t'fitojnë Shqipëria.